Ekonomistë dhe profesori Institutit të Teknologjisë në Massachusetts, Darren Acemoglu, tha se gjithë entuziazmi që rrethon inteligjencën artificiale është i panevojshëm dhe mund të mos përmbush pritshmëritë e larta. Sipas tij, shumë para do të shpërdorohen dhe vetëm 5% e vendeve të punës mund të zëvendësohen ose të ndihmohen shumë nga teknologjitë e reja gjatë dekadës së ardhshme. Profesori theksoi se përfitimet ekonomike që kompanitë shpresojnë nga inteligjenca artificiale mund të mos realizohen, pasi nuk mund të ketë një revolucion ekonomik nga ai 5%. Sipas tij janë tre skenar të mundshëm për historinë e inteligjencës artificiale dhe asnjë nuk është veçanërisht i mirë. Skenari më optimist është që entuziazmi i inteligjencës artificiale të ftohet gradualisht dhe disa aplikacione të teknologjisë të zënë vend. Në skenarin e dytë, furia rritet edhe për një vit apo më shumë, duke çuar në një përplasje të stoqeve të teknologjisë që i lejnë investitorët, drejtuesit dhe studentët të zhgënjur. Në një skenar tjetër, furia e inteligjencës artificiale mund të zgjasë për shumë vite të tjera, duke çuar në ndërmarrjet që zëvendësojnë punët e njerëzve me teknologjitë e reja, pa kuptuar se çfarë do të bëjnë me të. Pas kësaj, kompanitë do të përpiqen të rikthejnë punëtorët kur ata përfundimisht të kuptojnë se teknologjia nuk funksionon. Një kombinim i skenarit të dytë dhe të tretë është më i mundshëm, sipas Acemoglu, pasi kur entuziazmi intensifikohet, rënja nuk ka gjasa të jetë but. Ekonomisti tha se është impresionuar nga ajo që mund të bëjnë modelet e mëdha gjuhësore si ChatGPT, por ato nuk do të zëvendësojnë njerëzit në vendin e punës dhe për një kohë shumë të gjatë.